mund pa dashjet harroja që në ndërkohë kemi pasur edhe kryesimin e OSBE-s, ku fali tjetër ambasadori që sot është ministri juaj i jashtëm dhe jo rastësisht është kërkuar nga një pjesë e madhe e vendeve të OSBE-s për të kandiduar për rolin e sekretarit të përgjithshëm të OSBE-s, ne kemi pasur një tjetër mundësi të shfrytëzuar, besoj unë, në mënyrë më të mirë, ku përsëri kemi ushqyer respekt, besim dhe kemi rritur prestigjin e vendit tonë. Duhet të them që pa humbur në fjalë dhe në një retorik të rastit, janë tre pika të rëndësishme që na kanë ndihmuar të arrijmë deri këtu dhe që do të na ndihmojnë të shkojmë shumë më tutje. Spari është krijimi një vedije të re në përfaqësimin dhe në mbrojtjen e interesave tona kombëtare. Jo se më parë të tjerët apo shumë kush ndër ju që ka shërbyer në mënyrë krejtësisht profesionale dhe apolitike në fushën e marrëdhënieve tona ndërkombëtare, nuk ka qenë i vetëdijshëm për përfaqësimin dhe mbrojtjen e interesave kombëtare. Por jo rastësisht e theksova një vetdije e re. Mjafton të jesh i vetdijshëm kur flet me vete apo kur flet për vete, por ka shumë rëndësi të jesh i vetdijshëm për këtë përfaqësim dhe për këto interesa kur flet me të tjerët. Dhe këtu vi tek pyetja, tek pika tjetër, tek vullneti dhe angazhimi i plot për të rritur kujdesin për shqiptarët jashtë vendit. Ka shumë për të bërë në këtë drejtim, por shumë gjëra kanë ndryshuar në aspektin e marrëdhënieve të shqiptarëve jashtë vendit me ambasadat dhe konsulatat tona dhe në tërësi me shërbimet konsulore, si dhe përforcimin aleancave strategjike dhe misive tradicionale. Aleancat tona strategjike janë të qarta si drita e diellit. Misit tona tradicionale janë po ashtu të njohura dhe së treti ne jemi profilizuar dhe do të vazhdojmë të forcojmë profilin e partnerëve të padyshimt dhe miqve të palëkundur. Dhe natyrisht, duke qenë këtu në këtë pjesë të Evropës që ka një trashëgimi jo të lehtë lëmshit të marrëdhënieve, të historive, të interesave, nuk është gjithmonë e lehtë, pasi fjala vjen, ne jemi miq tradicional të Turqisë dhe të Greqisë, sa për të sjellë një shembull. Dhe për ne, këto janë dy miqësi shumë të rëndësishme. Por në të njëjtën kohë, për ne, është e shkruar e zeza mbi të bardhë qysh në kryetherës në programin tonë qeverisës dhe është bërë pjesë e rendit ditës politikës sonë tjashme, qoftë Turqia, qoftë Greqia, së bashku me Italinë, janë partnerët tanë strategjikë. Ne jemi një vend i vogël dhe vetdia e përmasës është shumë e rëndësishme për të ruajtur modestinë, por njëkohësisht edhe për të kuptuar në vazhdimësi domosdoshmërinë jetike që ne duhet të rritemi
e du të fuqizohemi. Si shtet, por edhe si kom. E për këtë është po kaq e rëndësishme që ne të ruhemi nga humbja e sensit të përmasës sonë, që në të shkuarën ka quar në eksese të padëshirushme të grandomanive të shoqëruara me daullet e nacionalizmit folklorik dhe i ka kushtuar pastaj Shqipërisë në marrëdhëniet e veta ndërkombëtare, por nga anë tjetër të ruhemi dhe nga kompleksi inferioritetit për shkak të kësaj përmase, pasi s'kemi asnjë arsye, as për të parën dhe as për të dytën. Por qoftë e para, qoftë e dyta, kanë qënë dy ngjyra që në mënyrë të vazhdueshme e kanë përcaktuar dhe e kanë dëmtuar pozicionin tonë ndërkombëtar dhe politikën tonë të jashtë. E për të rritur, e për të fuqizuar, e për të vazhduar të ushqejmë respekt, të ushqejmë besim dhe të rrisim prestigjin tonë, ne duhet të flasim me qartësi dhe me respekt, me aleatët dhe me miqtë tanë, por të pretendojmë të njëjtën qartësi dhe të njëjtin respekt nga aleatët dhe nga miqtë tanë. Kjo është shumë e rëndësishme, e kjo është, besoj unë, edhe një nga arsyet që na kanë ndihmuar që sot të gjendemi në një pozicion krejt tjetër, ku në tërësi, kur flitet për Shqipërinë, nuk flitet për një vend me hije apo në hije, dhe ku, kur Shqipëria përmendet në korridoret, apo në zyrat, apo në auditoret e politikës ndërkombëtare, është shumë e qartë që ka një tjetër tingull emri i saj. E dim shumë mirë që të gjithë, 2030 duhet na gjejë në gatishmëri plot për të ulur në tryezën e Bashkimit Evropian si antar të barabartë familjes evropiane. Kjo është ana jonë, kjo është detyra jonë. Dim shumë mirë që ulja në atë tryezë, saqë është një proces i përmbushjes së të gjitha kritereve dhe i përmbylljes së gjitha detyrave, është një proces vendimarrje politike. Por çka na takon ne, qoftë në aspektin politik, qoftë në aspektin teknik, është 100% e qartë. Ne duhet jemi gati. Dhe kjo është shumë më e lehtë ta thuash, por është shumë më e vështirë ta bësh, sepse kërkon që gjithçka që kemi bërë deri këtu dhe deri tani, ta konsiderojmë një stad prej nga mund dhe duhet me patjetër të ngjitemi në një nivel të ri. E për këtë arsye, duhet me patjetër që dhe trupi ynë diplomatik të ngjitet në një nivel të ri. Me ngjitja në një nivel të ri, sot, unë besoj, është plotësisht e mundur duke shfrytzuar një eksperiencë shumë të pasur që ka ky komunitet, duke shfrytzuar shembujt e shkëlqyer që janë përfaqësues të këtij komuniteti, dhe patjetër duke shfrytzuar edhe momentin transformues të Shqipërisë. Sot Shqipëria është magnet. Është një magnet që tërheq vizitorë nga gjithë bota. Vitin e shkuar arritëm të kemi 10 milion turistë. Shifra e këtij viti do të jetë konsiderueshëm më e lartë.
Dhe kjo nuk është një e dhënë në vetvete, por është një e dhënë e cila reflektohet si dhëna tjera në zhvillimin e vendit, në rritjen e ekonomisë dhe të ardhurave, në rritjen e pagave. Sot kemi një pagë mesatare në sektorin publik që është 900 euro. Sot kemi një pagë mesatare në sektorin privat që është ende më e lartë se ajo që thuhet e që është detyra jonë ta nxjerrim të tërën në dritën e një ekonomie të formalizuar. Kemi 10.000 subjekte të reja që bëjnë biznes në Shqipëri duke u bazuar tek shifrat e gjysmës së parë këtij viti krahasimisht me gjysmën e parë të vitit shkuar. Gati 15.000 punësuar më shumë në 6 muajin e parë të këtij viti. Kemi një rritje të investimeve huaja me 15% vetëm në 3 muajin e parë të vitit dhe kemi një interesim të madh për Shqipërinë, jo vetëm në aspektin e turizmit, por edhe në sektorët strategjik të ekonomisë, në energjia, tek telekomunikacionet, tek transporti, ndërtimi e kështu me radhë. E gjitha këto duhet të na thonë që stadi në cilin gjendemi është plotësisht i favorshëm për të synuar hopin e madh përfundimtar dhe për ta vendosur më në fund flamurin tonë kombëtar në oborrin e Bashkimit Evropian në Bruxelles. Nga ana tjetër duhet na thonë që është shumë e rëndësishme që atë që kemi diskutuar vimësisht dhe për cilën kemi parë disa zhvillime pozitive të pamjaftueshme, ta vendosim shumë më qartë në rendin e ditës punës së trupit diplomatik, që do thotë rritjen e përmasës ekonomike të diplomacisë sonë. Sepse sot është shumë e lehtë flasësh për Shqipërinë, sot është shumë e lehtë prokasësh dhe të ftosh njerëzit të vinë në Shqipëri, sot është shumë e lehtë të thuash që Shqipëria është e gatshme t'i presë, jo vetëm me bukuritë e saj, por edhe me mundësitë që i ofron për të investuar këtu. Në fund dua të theksoj që përtej situatës së sotme dhe hartës sotme të ndërveprimeve tona drejt për drejta fal përfaqësive tona diplomatike, ku natyrisht rajoni për ne është gjithmonë më rëndësishëm, e për këtë arsye do të çelim shpejti edhe dyert ambasadës në Bosnjë-Hercegovinë, e për këtë arsye kemi përpjekur që të bëjmë zgjedhje sa më të përshtatshme të ambasadorëve në funksion të dinamizimit më tejshëm të marrëdhënieve me rajonin, ku ne jemi shumë të qartë në pozicionin tonë. Ne duam të promovojmë paqen, duam të promovojmë bashkëpunimin, duam të promovojmë rajonin si tërë, sepse ky është interesi ynë. Ky është interesi ynë kombëtar. Shqipëria, ashtu si dhe vendet tjera të rajonit, është shumë e vogël për të ofruar atë që mund të ofrojë nëse hapësira e saj ekonomike dhe tregtare është një hapësirë e integruar rajonalisht. Kjo është shumë e thjeshtë,
dhe s'ka nevojë për shkencë për ta kuptuar. E për këtë arsye na duhet të fuqizojmë sa të mundemi dhe të nxisim sa të mundemi çdo energji që e bën rajonin më bashkëpunus, më paqësor dhe më të ndjeshëm ndaj të ardhmes e më pak të ndjeshëm ndaj të shkuarës. Leximi i të ardhmes me sy të shkuarës është një lexim që ne nuk na takon. Nuk është leximi ynë. Leximi ynë është leximi i të shkuarës me sy të ardhmes. Dhe kjo është qasja dhe kjo është pika kyçe mbi cilën ne ngrejmë të gjitha marrëdhënie dhe ndërveprimet me rajonin. Natyrisht, pastaj e përmenda pak më parë, duhet bëjmë më shumë me Italinë, duhet bëjmë më shumë me Turqinë, duhet bëjmë më shumë me Greqinë. Duhet ta përgëzoj ambasadorin tonë në Athinë për transformimin e jashtëzakonshëm që i ka bërë shërbimit konsullor. Është një shërbim nga më të ngarkuarit për shkak të pranisë së madhe të shqiptarëve në Greqi. Natyrisht që ka nevojë për përmirësime të mëtejshme, por edhe ai atje në Athinë është një shembull që asgjë nuk mund të jetë jashtë mundësive tona në rast se ne kemi vullnetin dhe kemi edhe angazhime plot për të kujdesur si duhet për shqiptarët jashtë Adeut. Ama nga ana tjetër, në aspektin e volumit të investimeve dhe të volumit tregtar, sidomos me Turqinë dhe me Greqinë, ne mund të bëjmë shumë më tepër dhe duhet të përpiqemi të bëjmë shumë më tepër për ai që na takon. Sigurisht që hapësira e Bashkimit Evropian është hapësira më natyrale për marrëdhëniet tona tregtare dhe të biznesit dhe të investimeve kështu me radhë, por mos harrojmë që kemi miq dhe miqësi të mira të cilat në këto vite i kemi forcuar ndjeshëm dhe për cilave ne duhet kërkojmë më shumë rreth para na vetja me Emiratet e Bashkuara, me Arabinë Saudite, me Azerbajxhanin, që janë tre vende që ushqejnë ndjenja miqësore dhe që kanë interes për të forcuar marrëdhëniet me ne, dhe patjetër edhe me Kuwaitin, që është një mik nga kohë më të vjetra për shkaqe historike që i dini, dhe me Katarin. Dhe nga ana tjetër kemi arsye të qëndësishme jo vetëm për të besuar, por edhe për të investuar në hapjen e dyerve të misioneve tona të reja, qoftë në Indonezi, për të mbuluar gjitha të pellgat atje. Me Indonezinë kemi vendosur një marrëdhënie që ka një potencial shumë të madh dhe mbi të gjitha që ka një interes shumë të madh për ne, ashtu si dhe marrëdhënia me Filipinet, pasi të gjitha vendet e Bashkimit Evropian sot janë duke trukitur në ato dyer për forca të reja pune. Dhe kjo marrëdhënie është shumë e rëndësishme. Radha aty është shumë e gjatë, por duke qenë një vend i vogël, nëse do të arrijmë të kultivojmë si duhet raportet që përcaktojnë në fund fundit edhe shkallën e vëmendjes ndaj vendeve më të vogla, besoj që do të bëjmë kapërcime të radhës. Dhe po ashtu, në Afrikë, jemi krejtësisht të munguar,
dhe unë besoj se është drejt që të hapim derën e parë në Kenya. Na duhet për shumë arsye, por edhe në mos për tjera, për një arsye të thjesht fare, që është edhe detyra që ne kemi dhe roli që ne kemi për të mbështetur, formësimin përfundimtar të subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Këto ishin pak a shumë ato që unë doja të ndaja me ju. E di që kjo konferencë është një konferencë pune, ku ka një sër sesionesh dhe diskutimesh të hapura, dhe dua ta mbyll fjalën time duke u kërkuar ambasadorëve më me përvojë që të angazhohen plotësisht në nxitjen e një diskutimi në funksion edhe të ligjit të ri të shërbimit tonë të jashtëm, i cili është i domosdoshëm sot në këtë kohë që jetojmë, edhe për faktin që kemi shumë shqiptarë që janë të angazhuar në organizata ndërkombëtare, kemi shumë shqiptarë që janë të angazhuar në botën e marrëdhënieve ndërkombëtare nga rrugë të ndryshme të jetës, qoftë nga rruga e angazhimit drejt për drejt në një organizatë, qoftë nga rruga akademike, dhe është e pa drejtë që ata të jenë të përjashtuar nga mundësia për të shërbyer në trupën tonë të shërbimit të jashtëm. Shëmbulli i skuadrës krijuar në funksion të antarësisë tonë të përkohshme në Këshillin e Sigurimit është frymëzues. Njerëz që erdhën për të shërbyer në një moment historik për diplomacinë tonë, dhe që nuk vinin të gjithë nga eksperienca e trupit diplomatik, por nga eksperiencat të tjera në botën e marrëdhënieve ndërkombëtare. Dhe janë asete që ne nuk kemi luksin që t'i lëmë pa provuar që t'i shfrytëzojmë. Pastaj natyrisht secili bën zgjedhjen e vet. Ju faleminderit shumë për vëmendjen dhe durimin, edhe ju uroj një 2 apo 3 ditësh të suksesshëm dhe pres rezultatet e këtyre sesioneve për të vazhduar së bashku punën më tutje. Faleminderit.